emisioni Piranjat në investigimin e tij ka zbardhur faktin se si Bashkia Shkodër me anë të IMT-s dhe në koordinim të plot me IKMT-n po favorizon betonizimin e velipojës dhe ndërtimet pa leje. Gjithçka këtu bëhet vetëm me një qëllim, devijimin e vullnetit politik dhe votës së datës 11 maj. Drejtuesit e IMT-s dhe IKMT-s duan t'ia lejnë topin njëri tjetrit, por duke ditur shumë mirë që topi i takon vetëm një personi, dhe ky është Benet Beci. Është kandidati i 313-s pas hetimeve për korrupsion nga SPAK, pavarësisht lojrave. Pikërisht ai që vendos se kush është objekti që do prishet dhe kush është objekti që do rrinë në këmbë. Kujt i lejohet ndërtoj, se jep vota dhe kush pengohet si armik i shpallur i pushtetit majt. Se kush mund të ekzistoj e se kush mund vdes. Bashkia ti po bën çmos, duke kryer çdo ditë krim zgjedhor për devijuar votën me dhjetra dhe qindra marifete. Me lejim ndërtimeve pa leje, me asfalt elektoral, me shkarkime paralajmërime politike dhe me çfarë t'u dalë përpara. Pas këtyre fakteve, i takon SPAK-ut nis hetimet për shpërdorim detyre dhe krim zgjedhor ndaj Benet Becit, kallëzuar tashmë nga Partia Demokratike dhe ndaj drejtuesve të IKMT-s dhe të IMT-s. 11 maj nuk do mund të rrëmbehet as merret peng nga Rama dhe as nga Benet Beci. Partia Demokratike bashkë me qytetarët do të triumfojnë.